Gjykata e Tiranës saktoi masën e sigurisë arrest me burg për notarin Rezar Takoçi, i cili u arrestua një ditë më parë në akuzën e vjedhjes së qytetarëve. Gjyqtari Sokol Tona, pasi dëgjoi palët, vendosi që notari të qëndrojë në qeli deri në fund të hetimeve për veprën penale të vjedhjes duke shpërdoruar detyrën. Nga dosja hetimore rezulton se Rezar Takoçi në cilësinë e notares ka marrë nga shitësi një banese shumën prej 72 milion lekësh. Sipas prokurorisë, pasi palët kanë rënë dakord për të bërë shitblerjen e banesës, në llogaritë e notares kanë kaluar shuma e parave, e cila qëndron e bllokuar sipas ligjit, derisa të dalë hipoteka e objektit. Në dosje thuhet se Koçi ka tërhequr shumën e parave nga llogaria dhe nuk ja ka dhënë pronari që shiste apartamentin. Në moment që shitësi ka shkuar për të marrë parat, Rezar Takoçi i ka thonë se nuk i kishte lekët, por që do t'ja kthente e për këtë ka bërë gati edhe një akt notarial. Nga hetimet rezultojnë se deri më tani nuk janë kthyer parat personi që i takon. Në polici janë dorëzuar dhe tre kallëzime të tjera për notarin që kanë të bëjnë me mashtrime, por deri më tani kallëzimet janë në fazë verifikimi. Gjatë seancës së mbajtur, Koçi është shprehur se është në gjendje të rënduar dhe se do të fliste në një moment të dytë. Po ashtu, notari është shprehur se ndihet e friksuar dhe e kërcënuar. Kjo edhe për shkak se pak muaj më parë në makinën e saj shpërtheu një sasi lëndë plasëse, për të cilën policia ende po punon për të verifikuar personat përgjegjës.